أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندريم ذي الأذريمة تتقويمة الله عز وجل صلوات السلامة يدرغ محمد عليه الصلاة والسلام باشا ذمشير عزوز جل وعلا شعبتا بفامين نتي mbi shokët e tij sinqer besnik dhe mbi gjithë ata që e pasojnë deri ditën e gjykimit. Të ndrua vëllezër e motra e mina, ciklin e ligjëratave për la pejgamberike. Me lejnë e Zotit xhallahu ala, sonte do të jemi me një perlë margaritar të çmuar nga perlat pejgamberike Muhammedit alayhi salatu wassalam. Perla e cila na sqaron disa gjëra interesante, të cilat gjëra ndoshta mjekësia disa prej tyre i ka zbërthi dhe i ka zbulu më vonë. Këtë perl e ka thënë alayhi salatu wassalam para 1450 vjetëve sallallahu alaihi wasallam. Ka të bëjë me disa gjëra që janë gajib, të fshehta, të cilat ne nuk i shohim dhe ndoshta nga njëherë na vjen vështirë t'i perceptojmë. Mirë po na besojmë atë që ka lajmëron Allahu azza wa jalla dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga se i dërguar Allahut nuk flet nga hamendja e tij. Por, o ma jenë të kuan e lëhawa, in hua, illa, wahyuha. A i nuk flet nga hamenja Muhammed s.a.m., por të fjallë që e flet e flet nga Allahu Azza wa Jal. Hadithin në fjallë që do të sëqarojmë në këtë ligjrat, është hadith madhështor që e ka shënu imam muslimi në sahihun e ti. Kjo hadith në të regon disa gjera. E para është sësi formohet njeriu në barkun e nanës, se si shënohet risku i tij, furnizimi i tij sa të jetë gjallë, çfarë do të jenë veprat e tij të mira apo të këqija, dhe çasti i vdekjes, kur do të vdes, si dhe a do të jetë njeri i lumtur, fatlum, a do të jetë njeri i mjeruar apo fatkeq, Allah i nërojt. Abdullah ibn Mas'udi transmeton se pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë: inna ahadakum يجمعو خلقه في بطن أمه 40 يوما. Çdo njeri prej juve është formuar në barkun e nënës së tij 40 ditë. Thumma yakunu fi dhalika 'alaqatan mithla dhalik. Më pas poaç ditë ka qenë në formën, do thotë, e mishit gjakut. Do thotë ka qenë në formë gjaku, por paksa do thotë i ngjizur. Pastaj thotë thumë kunu mithle dhalike mudghatan. Pastaj poaç ditë do thotë ka qenë copë mishi. Pastaj thotë thumë yursalu al-malaku fayunfakhu fihi ar-ruh. Pastaj Allahu azza wajal e dërgon melekun që t'i adhuroj atë shpirtin. Do thotë kanë kaluar 120 ditë. Pastaj e dërgon Allahu melekun që t'i adhuroj kësaj foshnje, mashkull apo femër, pra shpirtin. Dhe thot, wa yu'maru bi arba'i kalimat. Dhe Allahu e urdhron këtë moment melekun që t'i shkruaj kësaj foshnje katër gjëra. E para prej tyre është bi katbi rizqihi. Allahu e urdhron melekun që t'i shkruaj rizkun e këtij personi. Djala po vajzë, që do thot me leke dhe tash nuk e kanë ditë, a do t'jetë djala po vajzë, edhe dyta nuk e kanë ditur se qëfar furnizimi do t'ketë personin në fjallë. E dyta, u e gjelihi, do t'ja shkujnë edhe jetën sa ka me jetu, kur ka me vdek, apo nuk ka me lindë farë, nuk ka me dalë nga barku i në anës i gjallë, apo pas i dalë i gjallë vdes, ato e dinë vetëm Allah vazhë gjellë, u ma të dinë nefësun, ma të tek si bogate, u ma të dinë nefësun bëgjë e rëdhën të mutë. Thetë Allah, o zërel, asë një shpirt nuk e din, asë një nefës, se shka ka mëndu në jese me te. Mirë po, asë kush nuk e din gjithashtu se në cilin vendet vdes. U amelihi, të shënohet edhe veprat e tidi. A ka me qenë njëri që ka me bo punë mira, a ka me qenë njëri që ka me bo veprat këshia, qovë ma shkolla po femër. U shëkijin e usaid, ose ka me qenë i lumëtur, ose ka me qenë i mjeruar, qëfar do tjetë ki njëri? Si du tjetë rrëdhoja ati në këtë dunja. Fëwellë dhi la ilaha gajru.
بشعات شنو كازوت يدا شمتون تغضور بساتي. إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع. صدقوش بليوفا بون بونت ميرا بون شبيان جنات بون جنات ليفا صد حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع ساتشا نجد تيل دا باي دري ساتيفين كوتي كوتي فيالا برشالله ماشت دري ساتيفين أغنية بذيكيس كوت جا دا باي بونت ميرا بون جنات ليفا së njerëzit do të mendojnë që filani dhe filani do të gjenë xhenetin. Thot fejesbiqu alil kitab. Do të paraprij atje, atij caktimi i Allahut azza xal. Allahu din se çka ka shkruar për te. Andaj mos garanto për askënd që ka më dek pa iman, apo që ka më dek me iman, që ka më qenë xhenetli, apo që ka më qenë xhenemli. Ka sa nuk e dim çfarë ka shkruar Allahu azza xal për te. Ës gaj për neve, se është kjo ndorën ton. Atë ndalohet me thon Allahu se fal filanin Allahu naroj. سان جيرا شنو كنا تقوين يا وفيتا كون بزم الله عز وجل فيعمل بأهل النار بعمل أهل النار فيدخلها ثوت كون يري كافون دي يتستي كنت أفرو الذيكيا كما بو بوند تبانورة جهنمة فدس شاشتو إذا كما إن جهنم الله نرويت أكو جهد كابو بوند ميرا زود ما سنبو بيتورة وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار ثوت إدوكوش بنيرز في كما بو بوند بانورة جهنمة pun të zjarët, që shpije në zjarët të gjëhnemit. Pas ta i thot, hëtë ma e kunu bejnë hu, o bejnë ha illa dhira. Sa që, atë shumë ka me bo. Dhe thot, pun të zjarët të gjëhnemit, dhe të vazhdoj jetë e gjatë. Dhe sa ti vjene kuti pra agonia vdekjes, apo ti afro vdekjes. Fejes bi ku alil kitab, i para prin këti njeri të saktimi, Allah të zhullat e shka është krujnë, në lehu i mahfudh, fe ja'melu bi ameli ahli gjenne, fe edhkulloha, thot, ka me bo në atë pjesë fundit jetë sti. Vepra xhenet live apo vepra që shpinë në xhenet edhe do të vdesë si një gjë e tillë edhe do të jenë prej gabuk prej banorëve të xhenetit. Është përdorur as-sadiqul masduq fillim hadithit, do thotë i sinqert dhe ai i cili i besohet, është fjala për pejgamberin selam për shkak se aty vjen shpallja dhe ai nuk ka mundsi alayhis salam me gabu asnjë gjë që ka të bëjë me shpallje edhe me gjë që ka transmetuar që ka zbrit Allahu azza wa jall. Kjo hadith, të ndrua Allah zërë motra, kjo perl e artë, pejgamberike të regon pra në detaje procesin natyror krimit e njëriut, i cilis gjatë pra 120 dit dhe ndahat në tre periuda, ku se cila periud pra zgjatë dhe thot nga 20 dit. Normalisht, në periudën e parë 4 dit, njëriut fermohet si pik, e thjesht, pastaj pasojnë 20 dit tjera, kur njëriut do shëndrodhe një copë gjaku, si gjaki në gjizur, pastaj kalojnë në 20 dit tjera kër njëri ju pra shëndrodhe, do thot, si copë mishi dhe kjo është periuda a fundit ku fillon beba me u formësu në barkën e nanës edhe i vjen shpirti, dhe normalisht në këtë periud me leku vjen ja e për shpirtin, i shkruan pra katër gjërat që i ka cek pejga mesem në këtë hadith, i shkuat se ka me qeni i lumëtur, aja i mjeruar, i shkuat se shfar vepra ka me pënun, i shkuat këti njeri se kur, do thotë, ka me vdek, këj person, në, do thotë, kur ka me qeni, do thotë, vdekja ati, edhe si do thotë furnizimi ti. Gjithashtu djetarët kanë thënë që dhënja e frymës, apo shpirtin e fetus, ndodhë pas muajt 4-të, edhe nëse pas kësaj periudhe ndodh aborti ose lind, edhe pas lindjes ky fëmijë vdes, do thotë duhet me i fal gjenazja, nga se tek ky mish apo to kjo qenje që ka dhënë nga barku i nonës, pra ka pas shpirt dhe tashmë shpirti është dalë prej tij. Për këtë arsye, çdo ndërhyrje mjekësore që ndodh pas ardhjes shpirtit është haram i madh dhe njeriu do të pyetet për të ditën e gjykimit dhe normalisht, edhe nëse ndodhë para kësaj për pikë qefi, vetëm se është bëllu se është vërës, atër edhe kjo është gjuna prej gjunave të mëdhaja. Allah në rujtë që zakonisht njerëzit pra kanë qefë që me pas fëmin e tyre djallë. Zotin në rujtë, edhe pse vajzë është shpesher më e dobishme për babon apo për prindër se zë djallë. Gjithashtu, fjalla që ka në hadith, dhe thotë këtë hadith që jemi duke e spjegu për te, thotë, ma e kunu bejnë hua bejnë ila dhira, pra, nuk do të ketë një kut, dhe thotë, është përshillim a fërsia vdekjes,
sa që do të ndodhe ndryshime të ndha. Shumë njerëz ka menduar që filani është burri i mirë. Është burri i mirë, por një moment ka ndryshuar para se me vdekje dhe ka vdek pa fytyrë, Allah e ruajt. Për të syje mos u majeps me njerëzit, fjalët e tyre, veprat e tyre, nga se brendësia edhin ai që është mbi shtatë kaqësi Allahu Azza wa Jall. Për të syje neve na takon me respektu njerëzit, ajo me gjyku, a është i keq apo i mirë, ajo me gjyku se ky ka me hinë xhenet. Nëse ky nuk hinë xhenet, kush ka me hi atëherë? Allah e ruajt të anjëra që nuk i takojnë krijesë njeri, po i takojnë vetëm Allahut, subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka tregon në këtë hadith, dy lloje të njerëzve. Pra, lloji i parë i njerëzve është ai lloj i cili ka me bo punë të mira vazhdimisht. Mirë po, ka mundësi këto punë të mira, nuk i ka pasë për hirtë Allahut Azza wa Jall. Dhe Zoti Xhelalu ala ka shku lehu i mahfudh, që këj ka me qenë prej banorët të gjehnemit. Edhe njerëzit mendojnë që do tjetë gjenetli, mirë po për fatkesh do përfundojnë në zjarë të gjehnemit. Ose kategoria qëtër, disa njerëz mund kënë një pjesë tërë tjetës të tyre. Dhe Allahu a dinë se çka do të ndodhë me ta, në nuk kemi guxim, apo nuk kemi të lejuar me gjyku për ta. Ndodhë që të ketë një zymë tjetës 40 vjetë, 50 vjetë, ka fundi jetës të ti me u këthy rrugën Allahu të zëllë, edhe më bo muslimana, po muslimana e mirë, dhe bërë çka ky fundi i tij apo i saj që me fitu xhenetin e Allahut Azza wa Jall, dhe krejt këto gjëra normalisht i din vetëm Allahu Azza wa Jall, nuk i din as melekët, nuk e din as kush, asgjë prej krijesës Zotit Xhelalu ala, e din vetëm ai që është mbi shtatë kaqe dhe që e din gojimin subhanahu wa taala. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall është ai i cili i din krejt këto gjëra, i cili i ka lënë këto gjëra gajb, sepse edhe melekët nuk i din. Andaj neve na mbetet që me punu, neve na mbetet që me kërku lumturinë, neve në mbetet që më u përgatit për vdekjen, neve në mbetet që me kërku riskun, pastaj, sa në ka caktu zote riskin e nuk e dim, për të syrë ka thonë pejgamberi selam, ja ju në nësut të ku, i të ku rabbekum, wa e gjmilu fi talep, inë në nëfse lën të mutë, hëtë të stofi e rizka, o ju njerëz, tu t'ju një Allah të zogjel, edhe përsos në rrugën e kërkimit pasuris, lëbën e përsurin halal, nga se asë një shpirt nuk dëvdes, pa amore dhe atë fundit që e ka caktuar Allahu Azza wa Jall. Andaj, neve na takon me kërku, me rizikun, me punu. Jo më thonë vallah Zoti na shtaj ka shkuar që unë më jetu i varfër shtu ku më met. Jo, përkundrazi. Apo lyps, Allah na ruajt. Ti dush ai i cili e kërkon. Pastaj çka ka caktuar Allahu Azza wa Jall për ty, për mua, letje hajr inshallah është. Gjithashtu, disa prej ulemave kanë thënë që kur i mbush 120 ditë fetuesi tashmë do thotë bëhet qenje, ati e për shpirti. Dhe meleku që do dhjen nga Allahu Azza wa Jall, do thot i shkruan gjëra që i cekëm më lartë. Prej dobive që mund të zhjenë për nëse në disa transmitime, lidhë me këtë hadith, kanë më ardhë se shkrimi i caktimet bëhet në dërmjet syve të fetusit. Do thot shyje që meleku e bën këtë në sahifet e ti, dhe prej ulemove kanë thonë, dhe thot jenë transmitime që dhe thotë të reguin që edhe ajo se bashkë me shkrimin e caktimit fetusit pra është vëllot edhe formimi të parëve të foshën qysh në barkë në nënës e pasaj kur dalën nga barku i nënës fillon me i zhvillu ashtu si që ka caktu Allahu Azze wa Jall. Andaj Zotë Xhelalu ala pra ja shkrun rizkun sa do tjetoj dhe do të bëj pun të këqija apo pun të mira dhe do tjetë prej gjenet live a do tjetë prej gjenet live. Kur i dëgjun këto gjëra dhe shumë tjera, sahabi tha një Rasulullah, atër pse të punojmë, tha pejgamberi selam, kullu mujassirin lima khalaqa la. Pra punoni, nga se Allahu Azza wa Jall të gjithë ja ka lehtësu këtë çështje. Pra kërkon me bu punë të mira, me që e prej vepër mirëve, do të lehtësoj Allahu këtë rrugë. Me për nuk uzon me thonë që, Zoti ja paska shkush, unë me qeni i keq, edhe ku me jetu i keq, edhe ku me vdek i keq, astaghfirullah. Pra, na nuk e dim shka ka saktu Zoti për neve. Po na obligojme që, ta kërkojmë atë që është më hajri dhe më mira, e pastaj ajo që ka saktuar Zoti Xhelalu ala do të ndodh, nga se do thotë shihet qartë që lumturia, fatkeqësia e gjërave që i ka saktuar Zoti Xhelalu ala, na do thotë sa i përket mbas diturisë përgjithme të Allahut Azza wa Jall, dhe normalisht Allahu Azza wa Jall pra e din që kush prej njerëzve se çka ka më vepruar, ka më vepruar mirë apo ka më vepruar keq. Kush për njerëzve ka me qenë i lumtur, ka me qenë, do thotë, i mbjeruar, këto gjëra do thotë nuk na takojnë neve, por janë gjëra që i ka caktuar Allahu Azza wa Jall dhe i dhënë vetëm ai subhanahu wa taala. Andaj
besimtari beson detyrin absolut të Allahut azza xhel, edhe inshallah ka dije të përsosur, dija ti nuk ka skej, pra të arsye është el alim, është i gjithditur el kadir, është i gjithfuqishëm, andaj i ka caktuar gjërat që shkon hadith, që Allahu azza xhel e ka kriju krijesën e parë lapsin dhe i ka thonë uktub, shkruaj. Ka thonë ja rabba dha uktub, o zot çka shkruaj, tha uktub me qadir el khalaiq ila yawm el qiyamah, shkruaj caktimet e krijesave deri ditën e gjykimit. Gjithashtu ka një hadith vërtet që Allahu azza xhel 50,000 vjet para se me kriju qiellin dhe tokën i ka caktuar gjërat dhe ato i din vetëm Allahu subhanahu wa taala. Dhe dietarët kanë thënë që Allahu azza xhel pra e ka ditur dhe normalisht e din se para se me na kriju neve, a do të jemi të nështruar, a do të jemi të mos nështruar, a do të jemi vepër mirë, a do të jemi vepër keq. Kjo është dhuria absolute e Zotit xhelle wala, dhe normalisht Allahu azza xhel pra nuk e detyron askën me bëu punë të këqija, Zotin e rujt, por ai ka treguar rrugën e vërtet, rrugën e drejtë, ka dërguar pejgamber, nga se nga drejtësia e tij është o ma kunna muadhibin hatta nabatha rasula, ne nuk kemi dënuar asnjë popull përderisa nuk e kemi dërguar atyre pejgamber me atë tregu rrugën e vërtet, rrugën e drejt. Andaj Allahu azza xhel na ka treguar rrugën e drejt, rrugën e shtrembër, na ka dhënë logjikë të shëndosh për të medituar edhe këtyre çështjeve, edhe nuk na bën zullum Allahu azza xhel, pra jemi të lirë me vepru, por pastaj do të jam me llogari para Allahut azza wa xhel për fjalët edhe për veprat që i kemi bërë sa kemi qenë në dunjë. Dhe normalisht këto janë gjërat që besimtari duhet me ditë, me i kuptu, dhe gjërat e cilat duhet që pa tjetër me i vepru. Për shembol, nëse Allah e ki lexu këtë hadith, e ki dëgju këtë pjesë pejgamberi Amerike, edhe e ki kuptu që qysh duke qenë e barkën e nanës, po edhe maharat, Allah ta ka caktu, po këto katë gjëra kërësot e ka caktu në barkën e nanës, se dhe thotë, kur kime vdek, në kuptu që një ditë kime vdek, s'keme një për gjithmonë, tu është përgatit është për atë ditë. E dyta, e kupton që Allahu pas ka caktuar furnizimin e rizkun ton, kërkoj atë, lyp atë, edhe nuk do të mbetet mangu asgjë pas ato që ka caktuar Allahu, zotë do ta marrësh. E treta, nëse e kupton që janë dy rrugë, ose kemë qenë vepër mirë ose kemë qenë vepër keq, mundohem të qenë për vepër mirëve, edhe e kupton që njerëzit janë dy lloje, ose kanë qenë fatlum, suksesshëm, të lumtur, ose kanë qenë të mjeruar. Ti mundohë me kërku atë që është ma mira edhe ma lartë, me qenë i sukseshëm, e asë njëherë mos me qenë dështak apo i humë për Zotin Arrujt. Allah në mësof me kuptu drejt këtë perlë për nga Amerike që është e hartë, është madhështore, me i tonë indëruar i vla të hapësh sahihun e ima muslimit, të ledzosh këtë hadith, të më ditosh rrëth porosive të hadithit, edhe të jetësosh këtë perlë për nga Amerike gjatë jetës tënde, me të vetë me qëllim që të punosh drejt, punosh mirë, të flasësh drejt, edhe të flasësh vetëm gjëra të mira, të asinosh hajrin dhe mirësin. Dhe në perlën e arshme pejgamberike, i urën në kujdesin Allah të zogjel, ajedi masmiri, velhamdullahi, rabbel alemin.